Është depozituar në kuvend një kërkesë për interpelancë e cila synon përcaktimin me ligj të minimumit dietik, i cili të zbatohet më pas rigorozisht në garantimin e të ardhurave minimale për çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë. Në kërkesën për interpelancë me ministren e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, nënvizohet se koncepti i minimumit dietik ekziston në Shqipëri që prej dy dekadash, por nga ana tjetër mungojnë aktet ligjore dhe nënligjore që përcaktojnë masën e minimumit dietik zyrtar dhe përshtatin e kësaj mase në planin kohor. Kjo mangësi ka nxitur zbatimin e standardeve të dyfishta në mbrojtjen e të drejtave themelore të shtetasve, në lidhje me garancitë që duhet të ofrojë legjislacioni për sa i përket minimumit dietik. Mungesa e përkufizimit të minimumit dietik zyrtar në legjislacionin për mbrojtjen sociale ndikon negativisht në hartimin e politikave të përshtatshme për mbrojtjen sociale, sidomos në përcaktimin e qartë të qëllimit të tyre. Brenda 6 muajve të parë të vitit 2023, qeveria duhet të përcaktojë minimumin dietik zyrtar në bazë të studimeve dhe anketave të drejtanishme të kryera nga Instituti i Statistikave. Duke filluar nga korriku 2023, gjatë gjithë 6 muajve të dytë dhe për buxhetet e viteve në vijim, pagesat për personat me aftësi të kufizuar dhe për familjet në skemën e asistencës sociale duhet të indeksohen plotësisht deri në respektimin e minimumit dietik zyrtar, thekson deputeti Bujar Leskaj në kërkesën për interpelancë. Përcaktimi i zyrtar i minimumit dietik synon marrjen në një angazhimi serioz të përvitshëm, në mënyrë që vakumi normativ i përcaktimit të minimumit dietik zyrtar të përfundojë sa më parë, dhe të vendoset një standard normativ me efekte të drejtpërdrejta në politikat sociale dhe ekonomike, si dhe të sigurohen garancitë e qytetarëve në drejtim të sigurimit të mjeteve të tyre të jetesës. Minimumi jetik zyrtar do t'i siguroj personave me aftësitë e kuvizuar dhe familjeve në skemën e ndimës sociale, një jetesë dinjitoze me shërbime bazike, si dhe do të mundsoj të gjithë shtetasve që të marrin pjesë aktive në shoqëri, pavarësisht nga aftësia e tyre për të punuar, thekson Bujar Leskaj në dokumentin e depozituar në kuvend.